Dhimbja e kokës është shenjë e banorëve të xhenetit. Ibn Rejebi Allahu mëshiroft ka thënë dhimbja e kokës apo migrena e kapte shpesh pejgamberin alayhisalatu wasallam gjithjetë të tjerë në kontë me ditë të tëra për tyre. Prandaj edhe ka thënë dhimbja e kokës është nga shenjë e bëntë o vlezën. Këta njërës që posin gjërat në çmendën. Dhe më thonë, një qafir, i dhem koka, xhenet ky se shpeshenjëve të banorëve të xhenetit. Hadithi që flet për dhimin e kokës bëhet fjalë për një rast beduin i cili ishte mendje madh, i cili ishte shumë arrogant, edhe nuk e kishte sprovu Zoti me asnjë gjë. Edhe filloi të u lavdruaj. Momentin që njeriu nuk sprovohet me asnjë gjë dhe është arrogant, ky është problem shumë i madh. Për këtë arsye ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, la khaira fi man lam yusibillahu minhu. Nuk ka hajër në atë njeriu që Zoti nuk e sprovon. Nuk ka hajër në atë njeriu që Zoti nuk e sprovon. Domethënë kur sprovon shenjë mirë, por të lën të thotë se ka diçka që shkon. Mirë, po ta shkëputësh këtë fjalë, kujt i dhem koka është xhenetli dhe kujt nuk i dhem koka, e ke, a ka venin xhenem? Kjo është me lujt, me termat. Pra hadithi është thënë një kontekst caktuar, një situatë caktuar, një rrethant caktuar dhe nuk bën që shkëputet në këtë formë kaq mizore dhe të pamshirshme. Të del lajmin e për TikTok nga këto TikTokerat e TikTokeret, këta që i kposin gjonat, edhe dhimbja e kokës. Kaq banori i xhenetit, mos dhimbja e kokës në xhenem, s'ka kush arreston, bën qejf.